Përshëndetje gjithëve, mirësevini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Do ndalemi si gjithmonë në fillim të titujt, më pas do kalojmë edhe të lajmet. Ish-kryeministri Fatos Nano prej 9 ditësh është duke luftuar për jetën në shtratin e spitalit pas problemeve të theksuara me frymarrjen, një sëmundje kronike e cila i është rikthyer. Mjekët deklarojnë se sëmundja SPOK nuk ka shërim, por trajtohet. Kur avancon, krijon komplikacione edhe në organet e tjera të trupit. Berisha thot se po negocionin që bashkë me deputetët e përjashtuar të futen në grupin e Gazmend Bardhit. Një mbledhje për bashkët mes këtyre grupimeve u pranua edhe nga Bardhi, ndërsa majoranca është e qartë se në kuvend do bashkëpunoj vetëm me atë grup të PD-s që do Bashkimi Evropian. Shqipëria ekstradon në Itali të shumë kërkuarin Alket Hatia, i vlerësuar si zoti i drogës. 50-vjeçari u arrestua në Durrës teksa ushqente pulat, ndërkohë që policia e mbante në vëzhgim prej 20 ditësh, pas disa informacioneve që kishte mbledhur për vendodhjen e tij. Dy vite gjysmë më parë u përfshin në një aksident të rënd dhe sot nuk mund të ngrihet në këmbë. Është historia e trisht e Gjinos, 32-vjeçarit nga Tepelena, që vjen rrëfyer në Report Televizion nga motra e tij Aida, e cila kërkon ndihmë për ta trajtuar vëllain në një klinik të specializuar fizioterapi. Kryeministri Kyriakos Mitsotakis paralajmëroi rritje të gjobave si dhe burgim të menjëhershëm për ata që shkaktojnë zjarret, qoftë edhe nga pakujdesia. Mitsotakis theksoi se shkaku i zjarrit të madh në Evros po hetohet, por ai është i krijuar nga njeriu. Qytetari i mirë është ai që flet mirë për vendin e tij. Ishte porosia që kryebashkiaku Velia i u dha 4 qytetarëve të rinj që morën shtetësin shqiptare. Mes tyre Driton Kuka, treneri kampione së judos, Majlinda Kelmendi. Një grup të rinj nga shtetet ndryshme të Evropës vizituan ish-burgun famkeq të Spaçit dhe shprehen interes për të njohur me historinë e errët të komunizmit. Im Zot Angelo Masafra e quan domosdoshmëri ngritjen e muzeut të kujtesës në Spaç. Thank you.